Zjarri në masivin pyjor të Repsit në Mirdit është izoluar. Sipas Ministrisë së Mbrojtjes janë angazhuar 54 forca zjarfikëse për të shuar vatrën e zjarrit. Pas një aksioni të përqendruar u bë i mundur izolimi kësaj vatre, duke shmangur totalisht edhe rrezikun për banesat. Vatra ishte aktive që prej ditës së hënë deri mesditën e sotme. Pasiera favorizonte përhapjen e flagëve në disa drejtime, pavarësisht përpjekjeve të zjarfikësve. Zjarri u vunë në kontrol me mjete rrethanore pasi flakët kishin përfshirë një sipërfaqe të konsiderueshme me pyje në zonën e Oroshit. Flakët e zjarrit u shfaqën pas ditën e së hënës rreth orës 15 dhe u përhapën në një sipërfaqe të konsiderueshme rreth 20 hektar, duke vënë në rrezik edhe banesat për rreth. Në terren shkuan menjëherë zjarfikësit e Mirditës. Kryeplaku i fshatit, Frok Marku, tregon mbi aksionin që u bë, ndërsa thotë se shkak mund të ketë qenë një rrufe. Situata ishte shumë e vështirë, me thënë drejtën, por në saj të mobilizimit të fshatarëve, policia, gjithë edhe punësit e bashkisë këto, gjithë kanë ardhur urgjent. Unë jam i pari që kam njoftuar, zërmi ka ardhur rreth 5 për dje. Edhe deri vonë mram kena ngel tu bë ashtu. Kanë qenë në rrezik edhe një atë shtëpia këtu. Fal Zotit kanë ardhur me këto zjarfikse të jemi mënuar gjithë për me përballu. Atë natë ka pas rufe këtu. Edhe unë kam hapë penxhiret edhe kam pa edhe të shtëpia, kam thënë Zoti shola shpëtoi. Por kur nesër gjithë kur kemi dal, ka qenë tu nesër komplet. E vështirë ka qenë, me të thënë bashkë të drejtën dhe vështirë, shumë e vështirë ka qenë, sepse edhe mjetet nuk janë ashtë në nivelin e duhur, për të thush, por që mundësit edhe me kraha, me gjitha, jemi munua, kemi punua edhe janë fikë. Ashtu si në çdo sezon veror, janë rikthyer vatrat e zjarrit në vendin tonë dhe shpeshherë, ndërhyrja është e vështirë për shkak të terrenit, si edhe era favorizon për hapjen e flakëve.